Qysh me shkolla koronavirusi nuk ka njeri. Koronavirusi. Po, po. Ja, ja. Ai nuk ka kon. Kon. Çe, vim këtu është. Përshëndetje për këtë përshëndetje. Jeni këtu prapë me X Darden me Gentin. Abonisin djallin e. Vë minister. Pacer është ta. Bunja me dorë kamerës? Arjanin, Jetmirin, Zhivu, si vulep të limonde. Ai ku ishe në kon? Ku? Ku ishe në kon? Po dhe? Në Loratin. Po. Shuj, shuj që një metër. Sot do me bo një vlog, jemi të shku në Rugov, në një liqen shumë të bukur. Edhe visë deshte një të rëku që kemë shku që atjerë, mjo ka dzu pamjet. Vis. Po bo një kua ga që s'kem pustu vlog, atë me thëmë asit që ne më ka vjetë kanali. Edhe sot rëzikume me bo një vlog, bashkë pas me nashku këtë dosti me gothin e tida ekstravagant. Gen? Kemë thonë ku li bëjmë 48 misuba kemë bëjmë edhe një vlog me Rambon. E edhe kisë vetë kemë bëjmë edhe ato. Kështu që masarin me bëjmë like për me bëjmë edhe vlogin me Rambon. Edhe një koment. Edhe kur që më shumë. Peace out. Fonsa. Që i si zonë s'pja një ka e së. Liqani. Qa Liqani këto? Ku a Liqani? Uj, s'ko. Grop që aty. Gjënë, qështë tarë kërë të ndrejt, e? Po, drejt të shumë. Qështë sa burë atë jenë bërë pikët? Qa që shumë burë pas ka se ty për shpijet duke pasha? Si s'ki më shkua një, no? E, opa! Që të qa është për bogë, që të shqe për shkujem nga për Leqenin, edhe i shola për më rrinë se që është të kjo kushtet atmosferike katastrofale. Po këshy, po rëzikoj me shku kjo rëzik shumë i masë se mundet për kontu nga pejt arusha me pjerën edhe me thejkë. Më rrimi e delegacioni. Bile me pa ditë me mojnë në qantën. Ta shdoj me rëziku mund gjitë atje. Me shku të qeli qeni edhe pse shumë problem puna se këta më kararë në patika dasmave. Grepa! Ej! Me shfa patika dheri me shku atje? Nike! Këta kanë me shlaj fitë dhe pak. Këtë ne ka kemi me shku ej. Ku, ku ej. Me shërë. Shërë. Hajtë se rruga qëllë të këka, hajde. Sa e kemë bo venin. Fak, trenin. Po shpresoj se nuk ma shumë se qëtu si më shku kërë. Ta që shola, mu i me mërgjë dhej që atje ku je, ku po dhej me shku. Edhe me po që atje qenë. Ha? Dal. Dal jërë. Ma ka lëshur të më lërizi. He? Pol! Me po këtë. Ha? Nga të atë për pjetë. Halo, më rajde. E kone e rajde mua. A e kone e rajde mirë. Ti? Ti? Unë jëmë konë visë jëmë konë kësaj. Jua? Falë edhe në që nësë jëmë konë visë rruga për që mirë. Ku më marë këtë? A më rrinë? A më rrinë? A më kipë që të më ka për që mori. E, anë e kipë që të të Jem të rëziku më shpirt. Kapi bur, shër. Jem të rëziku fort. Arjan! Ha! Jem brek, atë të zotin jam. Hadë me manal, dej. Për në desh para rrushën, da ka zëm brekun. Ja, s'ka shonca. Hadë, hadë. Ma shrej. Hadë. Nuk po mune më nxit. Hadë, hadë.
Hajde të për. Djen, hajde. E këshur mas. Të për të që jetër, kërash të për të në që një për hodë. E, ku kam këllë të në gjithë? Të kënu është, koronavirusin. Si të më ka që rrume, të pa. I'm the greatest. Që kësë, të pi për në kjile. Mene ka një bëjë. Gati më në zosë buka. Mene ka një për në kjile. Mojë ditë. Ha? Jo, që përda mojë urë ausnit. A konë qaj? Sa qaj pëtër? A përda frutat mojë. Djemë. Edhe vajza për mdo këtë që dhëmë nga dështu. Jam vlogni. Që këj vlog se ja ka një skmina. Të mu oje boba. Falë që më ljohë. Falë që më ljohë. Ku me ditë dhe sa ke mesë të si më konë këtë kur. Ke mesë nga shtë të shumë. Zdo të ere boftë. Zdi përprovojmë edhe pak, a? Për qefi shakë. Ja, ja, jo mre të budalë që edhe pak. Dalim ledin e bujmë në efeta këtë e mesë. Ani, për dalim ledin për bujmë në efeta dhe për këtë e. Hajtë të mje, bajtë. Shtu ndërprejt video. Shtu ndërprejt video se nuk ka mundësi me shku ma nina se shumë borë. Që e kë... Që e kejtë një nërë me patika pa lidhje veç që një morë qëtu. Edhe këta dostat... Ha? Mësë në bëgë isë fërën Allah. Nuk ka mundësi me vazhdu të më thonë dhejqë tuk e vlogi. Rezikume. Po që është ma që kullat koronavirusin e ka njeri. Koronavirusin. Kështu që respekt, po shkujmë të poshtë. Hello, Gemera, vazhdojmë qërë me video në rollës, e vazhdojmë rrugën për atjes, ajo të tanë. Hajde, Gemera. Hajde, shkujmë. O, burrellëm, që e flamuri së edis! Hajde. Tët! Hajde, minel! O, sa bukur! Lese ata nuk dojnë me po liqenin. Jem të e vazhdu video në një të miri. O, hajde, herë dhe më djem. Hajde burë që shtu. O, qëtë burë dullem. Kur t'kom rajt? O kip, e të o ma mirë kë ka rrugë, vëlloj! O sa bukur e! Vëlloj me bu ma dhe shi tu, vini kejt! E i qërë ne. Që? Ja u mëshë menen me ardhë. Ja u mëshë menen apet me ardhë. Ku jëm ta? Këto manë shu... Zemra të ardhonin pe i sinuze. E nuk e din që kanë me... Kanë me e të edhe një 40 minuta. Kanë me e. Një një gjenë. O, dërdan! Edhe 13 minuta që asë jetë jek i më këty. Et! Ja, pra, këshyre jam më shëmenën për sëri. Lesë në shu. Hajde, lesë të. Këtë. Po do është me pime, a fetë. Se din që kanë me jetë edhe një 14 minutë, ove si s'ka dërë. Ja, pra, Gemera, u tëten, më këthy, tha najtë po vim. Erdhen, a fetë. Po me pi, ej, më nërite. Ha? Me pi ku
akull koj. A, s'ki s'ka. Ej, më zi bo sponsor. Reklam. Reklam e kem bo si bim koj, ja. Alla janë për është rik, da. Wow, bro. Gjerë një monë, shanxerin, ndardoni, skopin, beci mitrolezi. Hajde të mërëm një dardani. O, e su mërë rinjë. E su nga mërë monë, jetë. E su nga mërë monë. Alla i djemë, s'ma ka mërë menje se e qerin rrugën dhe jetë, ja. Por ta pas kanë ti, le të burrë edhe shkojmë edhe pushojmë. E, qito të me kalu? Jo, jo, betë, këne jo. Po, po. Ja, ja. Oloj, nuk ka kon. Kon. Qa, vilë të është. U këthyn. U këthyn, a petë, ajde. Pa shkullon një është ti, pa shanjala. Po ti e të zërë vlogu në burë masë jërë dhe në diqë tu. Hajtë burë se boj me ndë. Po ti ati sa ki mu këthy, o ljopë. Hadë bërët, e të të shkojmë qëtë? Hmm? Hadë të shkojmë? Së në shkojmë dy veta, bo. Që? Hadë bërët. Ha? A për të këtëjnë. Një jetë një në metë me vazhdu videon, se ata jënë shumë të lëdhë. Njëz, ma dhinjë. Që ata... Kërdej ku erdhëm dojnë më këthybu, shi? Erdhëm deri më fund tash, këta jenë ata. Këta jenë se s'munën. Se më që parë venë i mirë ma shta Allah i kosë. Po, vetë të erdhë, vej! Sa ta për si t'vi, mo? Por nëse na vet. Por nëse na vet vardh. A ti u shefën di ka? Ha? O, ma kore almuti, që e po rruga? A ti u shefën? A ti u shefën mal? Ha? A dhe jim di ka? Që po ka rruga trup? Dardi, do më thonë, dy herë, dështoj që ta shurë se treta herë, jë njësë, nëse këthejë në apetë. Që shfarë venë, ja, më sholë, po jo për burë që jem lërë ku këtë. Ta e në ljodhë. Dardan! O, Dardan! Ate së o, për e me! E! Që a ku kem filma së duit? Erdhëm! A t'ja është guni? Përshata? Përshata? Që këta e njërët ma t'lodhë? Ja, bet! Këtë më goshanë, këtë ti i bënë së të dzeva. Këta e njërët ma t'lodhë, tu? Do më thonë, këta e njërët ma t'lodhë, tu? Në e më piti ka shëtë shëtë në ditë, do shtë tja? A më shumë i gjashtë, këmë thonë, regjeli, regjeli në armë në. Ai kuku. Ti ka tre nola. Po une never give up, bro. Never give up, bro. Ti ku e morde, e çuni ku e morde. Bo mai foto shoj. Ai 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 ai. Bo mai foto, Dardan. Hajde again. Jem. Na, to fort. Sa është fërgjë bëjpë se si gojë asë në gjëvrit më hëjqë. Tokën bo krejtë. Jëmë njërës. Rrugën rëzëk. Shë për pjetën e. Hëtë. Nisu. Shërë gati të retë, lëgajtë, shërë retë atë jam jëgë. O, për du të me ka gjuë o Dardan. Ej, ka.
Hai. Gen, hai să ardem gata, gen. Never give up. Never give up, brother. Tu vien dieri? Vetem cu buta la ki. Am o mie ești, bă. Mie. Nu, nu, nu. Eliminești. Buta. Që kemi era dhe ku e mordhë. A, jetë, jetë. A, minë që kanë gjitë e njoni. Ja, kjo sot një tube live, pas! O, gamer! Një kilometre, kjo më të qatë. Gjë më nuk dheva ju shkoni. Pa shaloj të dheva. A! Po, e të burë... Hajtë dërë së rrugë anje. Që kemi era. Që sa u lollë. Dartë i kemi të. Vesh për më ardhë me kry vlogun. Sokollaj me konë, sokollaj me konë YouTube. Hajde. Hecë, për që njërë sa. Shala nuk ftofër, hecë. Gen, që këtë Hollandezin, u mësu atje në Hollandë këtë rafsh. Të anë vishë me anje. Sko jaren, do të me përdojë me provu pak bjeshken. A ki fra komentja, jo? Je do, fërtë. Ai kur ishe më kon? Ku? Qërë kur ishe më kon? Po dhe? Me Loratin? Po, për dhe 1 metra se kime të ashtë. Shuj, shuj që 1 metra, por. Që sa fel, 1 metra. Ja pra gëjmera, këqy këta jënë lodhë. Së për mujnë me vazhdu mu, tash. Do të me vazhdu mu. Qa me bo? Ku atë në ljarë? Qështë tashmi? Qëtë? 2 metra burë. Vërdo, hecë edhe po gati, gati. Ja, po po më do këtë. Gati erdo. A erdo, Marjan? A erdo, unë një më rëvë i pari. Unë e Mastina. Dardoni, unë metë një 500 metra mas me geni në agunisin. Mu kanë lollë të qka. Një meter, por. Ha? O, për që? Edhe mërë. Ha? Po, po, liqanën e kam luporo. Ku e të e plakat? Kam në ardhë. Kam në ardhë ndurë. Edhe Knejko ka konë rruga. Jo bre. Veqëruj më sinë ma në midi, sej. Mësin se për në shone, dhëtë me të nëzërë me grep. Mësë më gëtë. Ha? Hajtë, bëne. Man po ndërdhëm. E me ditë ju ku e dardhë i tash. Edhe dhej e vendasëm këtë vullën e X-Tardit YouTube në reje. Shpresojmë që kam ju pëlqy vlogu. Se që më zuhën e shumë kështu me fol. Kroj tash përpora. Qishme këti?
Kjo pra ishte miq përfundimi i vlogut. Erdhëm unë i Edmiri te liçani, ata dy, ata tjerë. Jan vet. Jan vet. Tash inshallah kthehem rahat. Ardo më jer. Ardo. Ardo. Çu po. Shimo. O, çu po. Qash tu kejt okullo? A një rrës aty? Qa? Ja rritëm. Ja rritëm qëllimit. Kë Dardi që tha never give up 3 her. Bezora këmbu 3 her tha I never give up bro. I never give up on my dream. But I give up on my girl. Njerëz, ma në fund ja rrita qëllimit dhe më thonë erdha te liçeni, nuk i di çfarë thirr tani. Ç'ish liçeni? Liçeni. S'ka lidhje. Liçenoti. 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 Liçenoti, nuk e di ç'ish. Po po liçenoti. Besomni rrugën më të zësh me nuk më gabo puna vakise edhe plus jam me do me do hapa. Edhe ja kem arrit mor deri që të çe. Besomni që jem njerës. Po ta shko ma e kjesa si duhet me lugarit ju dhe sa rrug keme bu për më këthyt. Që erdhëm desh të qaj. Kejtë rruga për vjetë okun. Visha ka vlejt se... se shumë bukur. Na shta e keni po e kanë... E ki bo rekord e qenin? Po. Po a? Edhe jemi në do. Po a? Dhe bërë një rekord të një nokë. I këmore... Dhe më thone pas këtë po... Edhe këta e kanë qitë lëqenin. Kështu që... Spëdi që ka mështu ma shumë. Qërë ku e mardhe. Plus që ku e më kona e, ma nel, moja tje krejt. Tash, as nuk shijet mjegla qash nel që e më kona e. E co ka frot mjegla që shijet. Hajde me lift, hajde. E ka kujtoj në bëneje. Jezus. Wow. Holy shit. Oh my god. Shpesej që ka pëlqy këtë trip, crazy danger trip, se ka pas, ka mujt, ka pas mundësi janaj rush, janaj dhelfen, janaj ujk, janaj sen, mena njek edhe GG. Good game, face it, minus 25 pik. Shtu që respekt për juve, shpresoj që kemi u kthyer edhe më të fortë me X-Dardin. Ju dua shumë, peace out, më thonë me bëu subscribe, me lëshu zilin, like. Edhe ju duaj shumë, respekt. Tuk.